Normalisht sotës ditë festës, ditë gëzimi dhe situatat të tila nuk është se shërben për misionin e kësaj feste, por duket edhe qartë që një situat e tilë ndoshta ka ardhë si pasoj e problemeve mendore të një personi apo kushteve në të cilat ai ndodhet. Nuk mund të mendohet që një besimtar të marrë një hap të tillë, sidomos në një ditë kaq të rëndësishme të Fitr Bajramit të gëzimit. Në këtë ditë njerëzit gëzohen, lumturohen dhe të gjithë besimtarët vinë për t'i treguar atë përulësinë dhe falënderimin Zotit, dhe incidente të tilla ju siguroj që nuk kanë të bëjnë as pak me ndonjë besimtar me mendje të shëndoshme.